Unë personalisht nuk besoj që ka, unë s'pon gjithë dikan atit që kam të një shok të smutë, vedo se dikan të afmet, janë smutë shumë familje. Po, jo, ma nuk mbaj maskë. Se se egziston shumë nuk ashtë e rezikshëm koronavirusin, ashtë veç një grip i vogël, që kalon. Nuk e kemi tu të dimi njëshin luftës, gjamin, athi, ka rogë plume, e virusit, pasan ki grip i thjeshta.